Në kampionatin kombëtar të futbollit të 5x5 organizuar për herë të parë në Shkodër, pjesa e ekipit e Elbenia në Shkodër që fitoi sot 10-2 ndaj Shqiponisë është edhe Sajdi Guri, një emër shumë i njohur i futbollit shkodran që ka luajtur me Vllaznin dhe me disa skuadra të Shqipërisë. Sajdi Guri, se fundi në këtë kampionat që ndjeni veten? Jam shumë i gëzuar rradh parë që na gjinësh afër gazetar Gosperi, që gjithmonë si thonë na gjinësh, a se na si thonë kategorina inferiore, gjithmonë afër nesh, afër sportit. Unë jam shumë mirë me ekipin që jena. Jena një ekip shoqënie e vjetër si thonë. Jena bëhet me një tjetër, jena grumbull me një tjetër, jena shumë mirë. Edhe si ti kur në fushën e lojës, në fushën e madhe me Vllaznin apo me skuadrat e tjera? Po, po. Kena disa, domethënë, edhe fushë madhe Gilman Ligën, Aris Ligën, Adimejan që kanë luajtur përpara. Edhe i rikthyllë herë si thonë, se gjithçka më mosh, avash dash. Fillojmë e fusha më të vogla, më inferiore. Sa ndryshon futbolin madh me futbolin e vogël të Karçetës, si pas jush? Ka ndryshim 100%, asë bëjtë fjallë. Futbol i Karçetës është futbol teknik, ma shumë, kurse futbolin madh dhe në frymë, dhe në përgatitje fizike të madhe shumë. Sot shënuat një super gol, mund të themi, si se keni zakonion, në fakt ju shënoni me kohë, kur jeni në fushën e madhe, kur keni shënuar kohët e fundit për Adin e Vedipojës, por sot shënuat me një goditje të fort nga distanca. Ishte goli pare ju e? Ja, ishte goli i dytë, edhe ne ishte kalume që kishin në gurëzi realizohet e gol, edhe kishte goli i dytë për mu. Por fush male me kry, në ka jesë më kushe këtu është fushë e vogël, nuk mund t'i realizash golet me kry, sa të që të mundohë që të është fushë e vogël, nuk mund t'i realizash me kry. Besone se të tjeni fitus i ki trofeu? Unë besoj 99% me ekipit që shuve, me në gjenë ekipit që jena, pretendimi jonë, përveç që do t'a marrin këtë kampionat, pretendimi jonë është për në Tiranë, që të vazhdojmë e cërinë mua mai. Sinjoni që të keni të tjera ndeshje si që ka regulloria, i rajonit Shkodër të duaj me ekipet e tjera të Shqipërisë. Me ekipet e Shqipërisë, por ka dhe një tjetër regullore, se nëse ka e turi pozitive, më keni pjesëmarrës edhe në Europë. Po, në Champions League, në Champions League. Shpresojmë si thoni inshallah, vazhdojmë këtë sërish e kena, thëmë se jena pretendent edhe në Tiranë që do të realizohet, jena pretendent po diskutushëm, a në Tiranë. Me gjitha të ka dhe skuadrat e tjera të rajonit Shkodër që e synojnë një gjithë e tjilë. Ki shikoni për e tjilë me rival? Nuk, i kam shiku gjitha ekipet në Shkodër, nuk e shaf në një me rival si punë, si ekipi jo, nuk e shaf në një me rivalitet ma. Shpresojmë të dalë dhe parashikimi juve, urime për gollin. Faleminderit, sukses në vazhdimsi. Faleminderit, gazetar Gospi, për gjithçka faleminderit.